Hasanbegu është njëra nga pjesët më të prekura nga moti lik që kapi shkupin me rrethin. Këto janë pamje nga ajo që ka mbetur në këtë lagje. Banorët e Hasanbegut të tmerruar nga ajo që mbrëm përjetuan, tregojnë se si kanë shpëtuar. Ata thonë se ekipet e shpëtimit kanë arritur vonë në këtë lagje. Ata gjithashtu kanë drejtuar akuza drejt institucioneve shtetërore, pasi si shtonë ata, me vitet të tëra, edhe pse u shpërëmtuar, nuk është regulluar kanalizimi kësaj lagje. Kjo është për përëndis, e dimi. Po, edhe një faktore një se kanali i fshatit, prej se ekzistojnë partit tona, me që këtë kanal i marim votat. Gjdo kusht, edhe kryetari i bashkisë lokale, të ke votom një mu se si të votom votoj unë, si të fitoj kome e regulu kanalin. Indjeri Asla Selmani, votom një mu edhe mos me fitu, kanalin kam e regulu. Shkoj diq, gjdo parti, shka ka arë në Hasanbek, për që këtë kanal i marim votat. Edhe kanalin që do kanë gjetë, shtash, një me ka qenë kjo pi përëndisë. Ku s'ka fuqishka e ndalë, po janë edhe me pasqenë edhe kanalet pastrume, nuk ishë ndodhë që ke fatkesi që ka ndodhë nësot këto. Institucionet mas 12-ve kër kam njës me ardhë, kur që s'ka pas para 12-ve? Kër u nalë shivi? Edhe u nalë shivi edhe ra, nivelli ujtë ka ra nër gjysë metrat, e mushim me hecë edhe me kanë, këtu para 12-ve s'ka pas kur kush. Që kështu në shme, se maj men kur, imri janë, se o banë, ama laj e banë ku dojë, a i bom i laika. Zotë e djetë. Në gjatë vërshimeve ishme në shpi. Sa erdëm shpi ati, filloj njerë vetëm shi, pas të e pak breshën, ra. Pas një kohë janë isi shi, kësho me rëmuj. Edhe për një, si me thonë, një pjesë minutës, gjithë minutë i ketë akon, kur dhe hipi ujë, për një njerë një metrë u bo. Edhe më nuk hip kjas, kur një shfarë mundësie me dalë me ndihmu dikuj. Kanavat kur nuk i qistati si ndohë. Për internetin nuk e në gjithat janë zanët këtë. Nuk e gjithat si interesuat kërkush. Në këtë lagje për momentin nuk ka energji elektrike, kurse banorët kanë filluar të pastrojnë shtëpit e tyre nga jo që u kanë mbetur dhe të heqin prurjet që u kanë blokuar rrugët. Në teren për që ndihmuar banorëve të kësajane, kanë filluar të dalin në ndim edhe shumë organizata.